Në këto ditë të ftohta, mezi presim të ndesim grohset, kondicionerët apo edhe kaloriferët. Mirë po ju gjithmonë, janë miq të shëndetit dhe mirëqenies. Për të pasur një ajër të mirë në shtëpi është e rëndësishme të ndjekim disa rregulla, zakonet e përditshme të mësuara nga gjyshet dhe hapat praktik të teknologjisë. Kryesore është të kontrolloni temperaturën e kaloriferit, fal termovalvulave. Në fakt mund të rregullosh temperaturën mes klimës jashtë shtëpisë dhe në dhomën ku qëndroni. Për shembull, keni parasysh që dhoma e gjumit gjatë natës nuk duhet të jetë ngrohur, pasi do të rrezikoni të bëni një gjumë jo cilësor. Por një nga rreziqet më të shpeshta të ngrohësve është se thon ajrin. Pra ajri që thithim është shumë i thatë dhe ndihet në rrugët e sipërme të frymëmarrjes, sidomos tek fëmijët dhe tek lëkura. Pra është e rëndësishme të lagështohet ajri. Gjyshet tona kanë përdorur tasa qeramik që i vendosin mbi soba apo mbi kalorifer. Ato mbeten ende efektiv nëse ujit i shtohet vajra esencial, si ajo e pemës së çajit, me veprime antivirale dhe antibakteriale, apo edhe livando që është mjaftëqetësuese. Me fëmijë të vegjël në shtëpi, me ftohjen e motit, vin dhe kolla dhe gripi, edhe pse është ftohtë, duhet të keni parasysh se duhet të aerosni dhomën çdo mëngjes apo zgjoheni. Ky veprim i thjeshtë prandalon përhapjen e viruseve dhe baktereve që karakterizojnë të ftohtin e kësaj stine. Mjafton vetëm gjysmë ore për të përmirësuar ajrin brenda dhomës.